kemi në pranë në krejtë. Po i argumenton Roje se duhet të hyjë të testohet nëse është infektuar me COVID. Mirë po fakti që i bie të pres pak, nuk po i pëlqen. Fatin e saj e patën edhe shumë qytetarë të tjerë të cilët erdhen për të testuar për virusin korona, tek qendra në oborrin e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik këtë të shtunë. Kam familjarë të infektuar për që të ardhë, nuk kam simptoma të rana, po ma mirë me testu. Më shumë se 1000 persona u testua në këtë qendër të testimi deri në orën 14, por jo të gjithë për të ngjat. Po punojnë shumë shpejt, mirë ka shku. Shumë mirë, krejt gjati disa sekonda. Me qenë se varianti i ri i virusit Omikron po përhapit shpejt dhe lit, çdo ditë po realizohen testime me numra 4 shifror. Ndonë se vala e ri infektimeve ka goditur Kosovën, zyrtar të Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik i than televizionet se nuk e ka në plan të hapin pika të reja të testimit në kryeqytet.